Rreth 250 aplikime për rivlerësim banesash janë kryer nga janarje deri në qershor pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Korç. Qytetarët kanë përfituar nga pagesa prej vetëm 3% tatim nga 15% që ishte paranisjes së këtij procesi. Nada Bandilli, drejtore e këtij institucioni, tregon se edhe gjatë periudhës së pandemisë së koronavirusit, aplikimet për rivlerësimin e banesave nuk janë ndërprerë, pasi qytetarët mund të aplikonin online nga shtëpitë e tyre apo edhe nga zyrat e noterëve. Procesi i rivlerësimit të pronave ka filluar prej muajit janar, në shkurt patëm një fluks aplikimesh, pasi si gjithmonë fillimi është gjithmonë që treq më shumë qytetarët dhe në gjatë muajit shkurt kemi pasur 83 aplikime. Duhet të theksojmë se dhe gjatë periudhës së Covidit, periudhë në të cilën një periudhë dyavore institucioni ishte e mbyllur për shkak të masave të marra për pandeminë, përsëri fluksi i aplikimeve ka qenë i njëjtë. Kjo ka ndodhur pasi prej muajit janar vetë qytetarët kanë aplikuar në sistem online. Dhe edhe vetë qytetari nëpërmjet adresës tek i Albania mund të aplikonte, por edhe nëpërmjet zyrës së noterëve. Trendi ka qenë pothuajse i njëjtë gjatë çdo muaji dhe aktualisht deri në ditën e sotme kemi rreth 250 aplikime për rivlerësime. Tekson të theksohet që rivlerësimet kryen kryesisht për godinat, për banesat, qoftë të vjetra të fituara me privatizim, qoftë edhe për banesat e reja, pasi rivlerësimi është i vlefshëm në të gjitha transakcionet që do të kryen dhe ngelet në fuqi vetëm pasi kryet një transakcion tjetër. Më pas, u mbet fuqinë rivlerësimi. Afati për rivlerësimin e pronave me 3% është fundi i shtatorit, por ka një iniciativë përmes një drafti që pritet të diskutohet në parlament për të shtyrë rivlerësimin deri në fund të vitit, me qëllim që qytetarët të mund të përfitojnë duke rivlerësuar banesat e duke paguar një tatim 12% më të ulët se normalisht.